33 fëmijë të moshave të ndryshme prej kohësh jetojnë dhe marrin për kujdes çdo ditë në këtë qendër historike, që ka mirëpritur 10 breza ndër vite. Gëzimin e kësaj dite plot buzëqeshje e dhurata e ndajnë edhe edukatorët e shumta, nënat e dyta, për të gjithë fëmijët, të cilët sot festojnë këtë ditë dedikuar vetëm tyre. Elida është njëra prej edukatorëve më të vjetra në këtë qendër, e cila ndan të njëjtin fat me të gjithë fëmijët që jetojnë këtu. Edhe unë këtë fat kam pasi këto, edhe kjo më ka bërë domethënë që jam shumë e ndjeshme dhe shumë afërt me to. Më vjen mirë domethënë që pjesa e atmosferës që është krijuar tani, më vjen mirë domethënë ndjehem mirë në këtë rast. Por duhet më tepër vëmendje pjesa jashtë. Kur dalin nga institucioni. Edhe pse ka krijuar sot familjen e saj, Elida nuk harron kurrësi fëmijët e shumtë për të cilët është përkujdesur ndër vite. Mbaj akoma lidhje në pjesën e mbështetjes së tyre, nëse kanë një problem, domethënë një hall që ato kanë, se s'kan ku e çan. Shumë breza janë rritur prej saj deri në moshë madhore. Njëri prej tyre është edhe Seldi, i cili ka festuar për 6 vite një qershorin me kujdestaren e tij. E kam kaluar shumë bukur me shumë emocione dhe ditën e fundit që jam larguar i jam mbush syt me lot. Është një soj si kam vlezur motra edhe me stafin që jemi rrit, janë për ne kanë qenë si nëna. Jeta ime tani është normale, punoj, i bajmë kontaktet me njëri tjetrin,